Edhe përfaqësuesit e komunitetit musliman shqiptar uruan të gjithë besimtarët në Shqipëri. Edhe përfaqësuesit e komunitetit musliman në Shqipëri uruan të gjithë besimtarët shqiptar gëzuar Fitër Bajramin. Sot një ditë e madhe për gjithë besimtarët musliman. Keni një urim, lutem? Sot është ditë feste për gjithë besimtarët musliman dhe gjithë popullin shqiptar dhe tërë njerëzimin. Uroj që kjo festë të sjellë begati dhe mirësi në familjet tona dhe mban njerëzimin një paqe të qëndrueshme. Sot më shumë se kur ka nevojë gjithë bota për dashuri dhe dëmshuri dhe mirësi që njerëzit të jetojnë me gjitha gjërat që dëshirojnë ata. Kjo botë është e të gjithëve dhe kemi shumë gjëra të përbashkëta që na bashkojnë se sa na ndajnë. Dhe ju uroj një herë gëzuar Fitër Bajramin. Një urim për gjithë shqiptarët në këtë ditë bekuar, për gjithë besimtarët. Për besimtarët musliman, Zoti ja pranon sakrificën, agjërimin, adhurimet, të gjithë veprat e mira që kanë bërë në Ramazan. Edhe ashtu siç erdhi ky Bajram gëzim, inshallah Zoti na gëzon me faljen dhe me mëshirën e Tij. Qoftë i begat edhe mirësi për çdo familje, për çdo individ, për çdo kënd prej shqiptarëve. Ju uroj Zoti, faleminderit. Sot dita e madhe për gjithë besimtarët musliman. Keni një urim? Në fakt faleminderit për këtë që merrin momente të veçanta për spari besimtarët muslimanë dhe muslimane, por për gjithë shqiptarët. Dhe nuk do të jetim zgjeruar se faktikisht kjo ishte diçka e veçantë dhe ka nevojë shumë për të folur për këtë Bajramin e sotëm këtë mirë, por do të vi tek pyetja juaj. Për gjithë sparit muslimanë dhe gjithë shqiptarët, jo vetëm brenda gjeografisë së Shqipërisë, por gjithë territorin ku jetojnë shqiptarët dhe nga do botë, për shumë moti ardh gëzuar dhe nga zolluar dhe ardh i bardh dhe qoftë si për herë si hariq një nesër më mirë, por pa dallim, gjithë bashku. Kjo ndoshta këtë Shqipërinë e vogël na karakterizon për atë shpirtin e madh dhe qoftë vëmendja, kujdesi dhe ndihma e Zotit mbi ne sepse kemi nevojë më shumë se sa kurrë.